Nën kontraktorët e bypasseve në Fier e Vlorë kanë protestuar sërish përpara parlamentit. Janë rreth 1000 punonjës, të cilët kërkojnë pagat e prapambetura, të cilat variojnë nga 4 deri në 6 muaj. Ata kërkojnë paratë për punën e kryer në kantieret e veprave infrastrukturore, e cila tashmë është ndërprerë, ndërsa pretendojnë se borxhet e kompanisë Serenissima shkojnë në disa miliona euro. Protestuesit i takoi edhe deputeti demokrat i zonës, i cili u premtoi se do të ndjekë nga afër zgjidhjen e problemit. Kemi ngel në mes të rrugës, or, vla. Na hoqën edhe ato 5 lekë që na jepnin se na kanë lënë pa punë. Mjetet e të gjitha jemi pa punë. Unë përsëri sot kur do marr fjalën në seancë. Duhet, më fal, duhet të rendi të ditës do të ngrej përsëri problemin e bypassit jetën tonë që mund të zgjidhet ky problem. Nuk po mirni para tuaja që ju takon. Kanë sabotuar që mos bëhet bypass i Fierit për interesat e tyre. Lekët 20 milion euro janë. Pse ne japim lekët ne? Kompania italiane Serenissima braktisi punimet për bypassin e Fierit vitin e kaluar, ndërsa punimet u ndërprerën që në 2015-ën. Aktualisht për ndërtimin e dy bypasseve është hapur një tender i ri i cili është në fazën para kualifikuese. Autoriteti rrugor shqiptar në një konferencë sqaroi se nuk ka detyrim ligjor që të paguaj pagat e prapambetura, ndërsa shteti shqiptar është në gjyq me kompaninë e cila nuk ndodhet më në Shqipëri pas falimentit.